jam ju i tharja asaj na muzikën zë më nal kur. Edhe rinia, por, kësha lut, shkruni bre tekstet mira dhe me kuptim, pa marë pasu që farë, a është techno, a është rap, a është R&B, a qa dhe qoftë. Veç kujdes pak me kongën, zhate pak, shka dhe një muj, ama bile bën edhe qa që kur del, me thonë edhe aji, kuj, kur nga me thonë, po më pëlqen që pisenësit, për neve beso që për kongë të nga kanë thonë. Nga kanë dëgju, kujt, që ke për më pëlqen se une, aji pronore, bile erë njo, zi kuj nga kongë, tha, kini, adin e kongë anglisht, tash jo. Në me s'knojnë anglisht të këtë, jo që s'di, po s'knojnë. Pse, po du mëne me promovu e gjuhën tem, poplin tem. Edhe, a i tha, okej, tha, knojnë një kongë t'ju, në thash, po përshëndes filon, që kam një Hansa, zdi që ake Gjerman, pja knojnë me falë, ose të t'y... Edhe, masa në gjithë natë vike me ngu qatë kongën t'u, dhe kisa atina ju kam bo, ba, jetë ato t'uja, ca i ato e në t'veta. A një jaj, një shumë herë. Një shumë herë. A këto që për njërë është, a, po dhe që kësa një mirë. Po vike, na përshëndet ke pi shankët, një kënë shumë kongën shqiptonë. E që kjo është aja që unë po lypi pi këtë muzikantave në Kosovë që promovane vetën e juve, nuk ka nevoj me morë me kopju pi kërkajtë.